Të kishe dy fjalë lidhur me këtë ngjarje dhe një ngushëllim për familjen e tetë vjeçarit. Sot nuk gjenden fjalët për të shprehur ngushëllimin ndaj familjes. Dhe natyrshëm është një ndër ato ngjarje tepër të rënda, të cilat kanë prekur çdo shqiptar. Dhe natyrshëm ne që jemi prindër më shumë se të tjerët. Megjithatë ajo që na bën sot jemi të gjithë përgjegjës për ngjarjen është nevoja që të kërkojmë në mënyrë të menjëhershme nga prokuroria tashmë sepse policia e shtetit e ka bërë detyrën e vet dhe nga gjykata një ndëshkim maksimal për këtë kalpësir të shoqërisë i cili duhet kalbet në burg përfundimisht. Kështu që në këtë aspekt, bashkë me kryetarin e bashkisë, jemi qenë sot pranë familjes. Këshilli bashkiak i Fierit ka miratuar një ndihmë me njëhershme financiare për familjen. Dhe ndërkohë që ne do t'i gjendemi në ditën e vim përsëri pranë familjes. Por siç e thash, fjalë për ngushëlluar këtë familje nuk gjenden. Dhe në këtë aspekt, jemi paq të rishtuar sa ata edhe sigurisht që edhe gjitha institucionet shtetërore duhet sot të vendosin pikpyetjet e tyre për reagimet që duhet pasur për persona të tillë, një person që ka qenë i dënuar më parë dhe për një krim dhe shuaja të ngjashëm, edhe pse ka marrë ndëshkimin, ne duhet të rrisim për mes strukturës shtetërore më shumë aftësit para ndaluse të shtetit në të rast. Me gjithë se, u jam informuar nga administratori që nga ana e bashkisë jam bërë gjitha përpjeket për integrimin shoqërit një individit tjelë, duke ofruar një vend punësimi me qëllim që të parandalojnë këto lloj ngjarjes. Megjithatë, kjo nuk e parandaloi dot. Kështu që fjalët sot janë të pakta dhe fjalët për ngushëlluar familjen pastaj nuk i lidhet dot. Shikoj një. Baba jeni prapë kundër dënimit me vdekje. Lutem mos ta kthejmë këtë ditë zie për Fierin në një ditë që themi gjëra që nuk i bëjmë dot. Shqipëria është ekstrem për rastin, prandaj nga familjarët. Shqipëria është antare e Këshillit të Evropës, ku kushti parë ka qenë tërheqja nga dënimi maksimal dënimi me vdekje. Dhe lutem, dhe në këtë këndvështrim, ajo që parashikon sot Kodi Penal në Republikën e Shqipërisë është dënim me burgim përjetshëm dhe që ky është dënimi maksimal që njeh sot Kodi Penal i Shqipërisë. Do i bëja thirrje prokurorisë që nuk ka nevojë për të zgjatur shumë hetime, tu hetimi është i qartë. I bëja thirrje gjykatës së Fierit ta japi këtë dënim maksimal. Nuk e shqetëson dot shpirtin e familjes, nuk e shqetëson dot shpirtin e shoqërisë shqiptare, por është dënimi maksimal që duhet jepet. Edhe Amerika është djepi i demokracisë, por do ftoja edhe kryetarin e bashkisë që të thoshte diçka. Fakt edhe unë nuk kam çfarë shtoj sepse në këto momente sigurisht që nuk gjejmë dot fjalët. Pa dyshim që ngushëllimi për familjarët është ajo që na vjen pikë së pari për të thënë dhe siç e kam thënë edhe ndoshta duke filluar që mbrëm që ram në dieni të këtij fakti, pa dyshim ky është një moment që ndoshta të gjithë duhet bëjmë një apel të fuqishëm në radhë parë për organet ligjë zbatuse për të vepruar shpejt dhe me ashpërsin që parashikon ligji dhe pa dyshim pastaj në radhë të dytë ngjarjet e tilla meritojnë në do të thoshja sigurisht duke u trajtuar me qetësinë e nevojshme meritojnë më shumë vëmendje, më shumë reflektim për të futur thellë ndofta edhe në shkaqet sociale, ekonomike etj. Që ndodhin në ngjarjet e tilla. Rastin fjalë është një rast që personi ishte i vetëm, i ati i kishte vdekur para disa vitesh, e jema martuar larg
Ne kemi bërë përpjekje tona për ta integruar, i kemi afruar një pun para disa kohësh në një nga ndërmarrjet e bashkisë, ka punuar disa ditë, është larguar me dëshirën e vetë, nga informacionet që kemi është munduar të gjej punë andej këndej, por sigurisht gjitha këto besoj që mund të kenë ndikuar edhe në jetën e tij të përditshme. Megjithse kam që dije që vrasim mendjen të gjithë dhe themi mundohemi të gjejmë ndonjë arsye, të gjejmë ndonjë motiv pse mund ta ketë bërë dhe besoj që nuk ka asnjë justifikim. Ngjarjet e tilla besoj nuk kanë justifikim edhe nuk kanë asnjë arsye për tu që mund ta marrim mendja. Ju keni kërkuar solidaritetin e institucioneve por edhe të qytetarëve të Fierat përpara bashkisë Fierë. Sigurisht sot ka marrë një vendim që është dita ku të gjithë ndoshta duhet të reflektojmë, duhet të solidarizohemi me këtë ngjarje, duke mbajtur një minutë heshtje në orën 12. Jo vetëm institucionet, po ndoshta kushdo, kudo ku mund të jetë, qoftë edhe në rrugë, qoftë edhe në makinë, pra kudo, është momenti që të solidarizohemi me këtë ngjarje makabre. A trajtohet mendim social e këtij person duke qenë se qenë vetëm? Po, kam përshtypjen edhe momente të caktuara që është trajtuar me ndim ekonomike, ashtu si kurse thash edhe përpjekjet nga ana jon kanë qenë të vazhdueshme për të integruar, për të punuar, por siç duket zgjedhja e tij ka qenë e tillë që nuk e ka parë të arsyeshme që të punojë dhe të integrohet në shoqëri. Kështu që kam parasysh të tash lirimi nga burgu. Shiko lirimi nga burgu po ti sjelljen e tij. Po patjetër. Unë kam u interesova që dihen fakte dhe jam vënë dieni të vendimit gjyqësor. Vendimi gjyqësor është marr para shumë vitesh. Realisht ai ka qenë akuzuar dhe dënuar për heqjet paligjshme të lirisë dhe për rraje bashkë me një person tjetër, pra kanë qenë dy bashkëpunëtorë. Besoj që nga ajo kohë, që nga 2006 në mos gaboj, dhe deri më sot kanë kaluar vite, kështu që por me sa jam në dieni nga ana e policisë ka qenë në listën e personave problematik. Edhe inspektorët e zonës e kanë pas vazhdimisht në mbikëqyrje të vazhdueshme, duke marrë kontakte në ditë të caktuara me të etj., por ndoshta të gjitha këto nuk mundën që ta ndalonin këtë ngjarje dhe siç e thash, një mendje normale nuk mund ta imagjinonte që pa një motiv, pa një arsye, aq më tepër kur familjarët e djalit her pas here mundoheshin që edhe ta ndihmonin, edhe ta trajtonin edhe me ushqime etj., dhe ti bësh këtë gjë, domethënë nuk ka fjalë, nuk ke çfarë thua për një rast të tillë. Në dijenin tuaj ka qenë i dhunshëm problematik në zonë, jo, kanë ndonjë ankesa pas, jo, në bashkinë e Fierit nga jo, komshitë jo, e tij? Jo, ne si bashki nuk kemi pas asnjë informacion të tillë. Dhe me sa u interesova, edhe në polici nuk ka pas në fakt probleme të tilla. Në një ankesë, në një gjë, në një rast konkret, por sigurisht policia ka pas kontingjentin e vetë për shkak të asaj ngjarje që jemi duke diskutuar të gjithë dhe vazhdimisht është munduar që ta mbajnë në mbikëqyrje dhe në kontakt të vazhdueshëm. Ju keni informacion nga policia, çfarë ka pranuar autori i krimit? Nuk e di, s'kam informacion.